po të flasim për kullat në parim, jo vetëm në Shqipëri, kam lexuar diku se kullat konsiderohen si eksploziv, do me thënë, të tregut imobiliar. Pse? Sepse një banet, do me thënë, një ndërtim shumë katësh rrit artificialisht vlerën e tokës, duke qënë se si përfaqe rritet. Dhe për rastin e Tiranës, do me thënë, kjo lejon edhe, kjo justifikon edhe çmime që nuk përkojnë fare me tregun imobiliar shqiptar, duke qenë se kemi kulla me një lloj teknologjie të avancuar, duke qenë se kemi apartamente ose qoftë edhe biznese, nuk e di që janë në katin e 40, atëherë mund vendosim çmime si 4000 euro për metrin katror. Dhe domethënë ky model zhvillimor është mbi të gjitha shumë i dëmshëm për zhvillimin urban, realisht shumë i dëmshëm, domethënë edhe nga ana e funksionimit të qytetit, përveç, do me thënë, zaptimit e hapësira e publike, zaptimit e hapësirave të gjelbërta, këto kulla e ndërtuar duke mos marë parasysh asë një loj kriterit infrastrukturës urbane, do me thënë, nuk është se është menduar se si do zgjidhjet çështja e transportit ose qarkullimit në qytet, çështja e parkimit, çështja e shkollave që do rreth, do të thonë që do jenë pranë këtyre kullave që do ku do banojnë, supozohet, shumë, nuk e di se sa, me qindra familje. Një problem tjetër shumë i rëndësishëm është çështja e kanalizimeve, do të thonë, edhe pse ka pas ndërtime shumë të larta në Tiranë, kanalizimet, rrjeti i kanalizimeve nuk kanë ndryshuar, kështu që kanalizimet e urave të zeza apo edhe e urave të pijë, e ujit të pishëm, do duhet që të përgjigjen, domethënë një vëllimi ndërtimi shumë të madh, domethënë një konsumi shumë të madh ujë. Këto gjëra nuk janë menduar absolutisht, domethënë ne un po flisjam përpara për plane rregullues afatgjat, po këtu nuk kemi zgjidhur çështje bazike, domethënë të zhvillimit urban. Kështu që ky lloj zhvillimi urban thjesht e dëmton qytetin. Nga ana tjetër këto janë ndryshime të cilat do të jenë shumë të vështira që të rekuperohen, domethënë, dhe që të ndryshojnë, edhe nëse do ketë, unë shpresoj shumë edhe nëse do ketë një ndryshim politik edhe një vullnet politik që ta sjell këtë situatë, domethënë ta ndryshoj këtë situatë për sa i përket zhvillimit urban. Nga ana tjetër, ky lloj zhvillimi ka filluar të krijohet në Tiranë atë që nuk ka Tirana nuk e ka pas më përpara, ndryshe nga kryeqytetet e tjera evropiane, segregimin, domethënë ndarjen e shtresave sociale në hapësirë. Nëse shkon në qytete si Parisi ku unë jetoj ose Londra, segregimi ka dhe një herë për termin e segregimit është ndarja e klasave shoqërore në hapësirë. Pra, klasat më të varfra do jenë gjithmonë në periferi të qytetit dhe të pasurit do jenë në qendër. Këto lloj procese është domethënë kanë një histori të gjatë, po të marr rastin e Parisit, në Paris, sidomos në vitet 50-60 me ndërtimin e qendrave industriale në periferi të qendrave urbane, u krijuan lagje të reja, lagje punëtore me pak fjalë. Kjo ka ekzistuar në Shqipëri, ku u përqendruan domethënë punëtorët edhe shtresat më të varfra. Me qindustrializimin në vitet 80, këto lagje u varfëruan te masë dhe këto u shndruan në vatra kriminalitetit. Më në kjo është e pashmangshme, po dhe në vatra dhune policore, dhune sociale, tjera me radhë. Dhe sot, po bëhen përpjekje shumë të mëdha për të ndryshuar këtë situatë, sepse është e dëmshme për gjithë shoqërinë, mbi të gjitha për njerëzit që jetojnë, po edhe për gjithë shoqërinë. Në Shqipëri po ndodhe kundërta, domethënë me këto zhvillime urbane ne tentojmë ose ideologjia dominuese tenton se Tirana po europianizohet, por në fakt Tirana nuk po shkon absolutisht, domethënë nuk po ndjek absolutisht të njëjtën rrugë që ndjekin kryeqytetet e tjera evropiane. Në Tiranë sot po krijohet ky lloj segregimi urban që nuk ka ekzistuar më përpara, domethënë dhe në një shtet si Shqipëria ku nuk ka as, domethënë ku institucionet janë shumë të dobta, ku ligji nuk respektohet, ku do të jetë shumë e vështirë në fakt që ta rregullojmë këtë situatë dhe ta përmirësojmë. Është shumë e vërtetë që ju thua. Ti e quan me drejt segregim urban, mund të quhet edhe procesi gentrifikimi, domethënë përjashtimi të varfërve nga zonat që dikur mund të kenë qenë qendrore të qytetit.
Tani unë sigurisht kam çik nostalgji për Tiranën e dekadave më parë, se fundja njeriu kur rritet në një qytet edhe lind dhe rritet në një qytet, domethënë edhe thua ka një lloj ndjeshmërie për të. Tirana deri vonë ka qenë një qytet ku ti brenda një lagje mund të gjeje të gjitha. Mund të gjeje atë që sa ishte bër biznesmen që kishte nivel mjaft lartë, mjaft më të lartë se të tjerët konsumit, mund të gjeje shtresën e mesme. Mund të gjeje edhe të varfrit që mbase dikur kishin pasi pozitë më të lartë sociale, kishin rënë varfri, por pastaj vazhdonin të banonin në në të njëjtat lagje. Ajo që po ndodh gjithnjë, thoshme në mënyrë më të ethshme, është që po krijohet lagjet e të pasurëve, tani në këto periferit luksoze të qytetit, që kanë edhe ngjitur unazën, unazat e mëdha të qytetit, në po shkojmë ti nga rruga që na çon për në Elbasan, do shohim që ka lagje prej me vila Rolling Hills, po jo vetëm Rolling Hills, që është fiks për të pasur, të cilët punojnë në qendër, në kulla, po banojnë në periferi, mirë po e kanë rrugën, enkas të tillë që të mund të arrijnë më shpejt se tjerët nga puna në shtëpi, pastaj mund të kemi zona që janë më shumë të klasës mesme dhe pastaj janë zonat e të varfëve. Po bëhet pra një lloj diferencimi klasor i qytetit. Jo më kot bie fjala lagja, një nga lagjet më të varfra të Tiranës, kjo zona e Shkozës, ku janë dhe banesa sociale. Po. Dhe aty me sa duket është menduar enkas një lloj si një lloj getoje, ku ka, si thua, të varfër, njerëz shumë të varfër, njerëz që i përkat minoriteteve, ku diun, etnike, racore, kulturore, që vendosen aty ku shërbimet publike janë skandaloze dhe ku, si thua, getoja riprodhon veten. Dhe ku sigurisht që Partia në Pushtet edhe krijon një rrjet klientelizmi, sepse përzgjedh disa nga të varfrit, me cilët ka marrëdhënie besnikërie politike për t'i shpërblyer me këto banesa me qira të ulës sociale, ndërkohë që të varfrit që kanë njohur biografi po i shohim kështu, pra që nuk i identifikohet drejt për drejt me të politikisht, si thua, i lë më njan. Por kanë atje në Tiranë vazhdon në mënyrë të ethshme procesi që David Harvey e quan i akumulimit nëpërmjet shpronësimit. Ne po shpronësohemi, ne si qytetarë të Tiranës, Shqipërisë, po shpronësohemi nga hapësirat publike. Ka, më thënë, shiko parkun e liçenit. Se si çdo vit aty fillon ngrihet një kull. Hahet territori i parkut. Po të shohësh këtej nga ana e rrugës së Elbasanit, janë ndërtuar tashmë disa kulla. Ka dhënë dy parkinge që janë të gatshme për lehen e ardhshme të ndërtimit. Ka pasur ja dy lokale më sipër për rrugës për Elbasan, dhe ato kanë mbyllur aktivitetin, janë të gatshme për të dhënë lehen ndërtimi. Këti nga ana e Ish-Gardës Republikës, nga Tirana e Re, shiko se si hahet territori i parkut, fushat poshtë digës së liçenit, prej kohësh, janë bërë pallate, fusha sportive, nuk ka më në qytet, nuk ka, parqet janë bërë përsëri territore troje për të ndërtuar kulla, fëmijët nuk kanë ku shkojnë, si që thash, ku do në për qytet ndërtohet, dhe ti duhet të ecësh me maskë sot, jo nga Covidi, po duhet të ecësh me maskë prej plurit. Numri njerëzve që vdesin, parë si statistikë, ishte diku te 3000 vet, çdo vit që vdesin Tiranë për shkak të sëmundjeve që lidhen me ndotjen e ajrit. Pra, praktikisht, ata që po akumulojnë, që të oligarkia, po akumulojnë, në kurrizin ton. Nuk po akumulojnë siç bën dhe i dikur në shfrytëzimin industrial të punës, përmes mbipunës ton. Shumë njerëz mbeten pa punë ose nënpunësuar. Po akumulojnë nëpërmjet, si thua, zaptimit trojeve publike, zaptimit hapësirave publike, të fushave sportive, të parqeve. Të aty territorëve bëj fjala që duhet të shërbenim për shkolla. Unë po mendoja tani, ne kemi në Shqipëri një ligj të investitorëve strategjik ku qeveria shpronson pronar të vegjël, për t'ia dhënë një investitorit madh privat territori, së mos në bregdet. Ja merr aty pronarit vogël, aty fshatarit, ja merr, i thotë, është e imja, jepi dëm shpërblim që sigurisht është më pak se ç'duhet merrte. Dhe aty ngre për shembull Samir Mania në palas, një resort madh turistik për njerëz shumë të pasur. Jo kanë tjetër, qeveria nuk ka një politik të ndërtimit të shkollave të reja, sepse nuk ka hapësirë publike në Tiranë. As mendon që edhe aty ku nuk ka hapësirë publike, të shpronsoj sigurisht me çfim drejt 2-3 pronar privat për të krijuar truallin e nevojshëm
për dërtuar shkolla, se në të shkolla dyshë nga kullat nuk dërtohen dot 20 kaçe. Shkolla maksimumi 4 kaçe duhet të jetë për arsye sigurie. Pra nuk thua dot këto truallë që kam, do ta shfrytëzoj në mënyrë maksimale për dërtuar 40 kate. Vetëm nëse çmenden edhe thon katet e para, 4 katet e para shkoll, 10 katet e tjera zyra për shtetin, 20 katet e tjera ku diun, kazino edhe ndërtesa komerciale. Mund të arrin deri në këtë çmenduri. Në këtë sens ne përballemi me orekse të nxitura nga strukturalisht për të akumuluar, për të fituar në kurriz të jetës cilësore, të mundësive ekonomike për të gjithë, edhe të shëndetit tonë.